Një zyrtar iranian që akuzohet për krime kundër njerëzimit dhe po gjykohet në Suedi, do të jetë tashmë pjesë e proceseve gjyqësore në Durrës, ku pritën të merren dëshmitë e disa personave. Hamid Nori, 60 vjeç, ka qenë në gjyq në gjykatën e qarkut të Stockholmit që nga gushti për një sër akuzash duke përfshirë vrasje, krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, që datojnë nga 30 korrikut deri më 16 gusht të vitit 1988. E gjithë gjykata e qarkut të Stockholmit po zhvendoset në Durrës. Me kërkesë së prokurorisë për të dëgjuar dëshmin nga 10 deri më 18 nëntor nga 7 dëshmitar, të cilët nuk janë në gjendje të udhëtojnë në Suedi, thot nënpunësja e gjykatës Anna Wester për AFP, të 7 janë anëtar të mujahedinëve të popullit të Iranit, grupit të opozitës në mërgim të cilët banojnë në një kamp pranë Durrësit. Vetnori, megjithatë, do të qëndrojnë në Stockholm, thot Wester. Ai mbahet në paraburgim që nga nëntori i vitit 2019, kur mbërriti në Suedi ku ka familjar. Gjykimi i Hamid Nori, i cili ka qenë zëvendës prokuror i burgut Gohardash në Karaj, në perëndim të Teheranit, ka nisur më 10 gusht dhe vazhdon ende. Krimi për të cilën bëhet fjalë ka ndodhur në korrik të vitit 1988, kur 30.000 të burgosur politiku masakruan pas seancave gjyqësore të parregullta që zgjasnin 1 ose 2 minuta. Të gjitha viktimat janë varrosur në fshehtësi në varre masive, mbi 90% e viktimave ishin aktivistë të organizatës mujahedine. Regjimi iranian nuk e ka pranuar kur këtë masakër dhe autorët e saj kanë gëzuar pandëshkueshmëri totale gjatë këtyre viteve. Ajo që e bën këtë gjykim dhe më domethënës është fakti se presidenti i ri i regjimit, Ebrahim Raisi, ishte një nga katër anëtarët e komisionit të vdekjes në Teheran në vitin 1988 dhe ka dërguar personalisht për varje mijëra të burgosur.